Mirdita u njerës. Si ju shkon dita? Do doja sot ju ndaja disa momente nga kuzhina ime. Më duhet të gatuaj për 8 persona. 6 duan gatime vegane, ndërsa njëri do peshk me patate, ndërsa tjetri do midhje me kërpudha me gjëra të ndryshme. Edhe sot jam çon ora 3:40 minuta, është ditë shumë e lodhshme, edhe nuk e di se si do t'i përfundoj dot deri në momentin e caktuar. I kam përgatitur të gjitha, kur do t'i transportoj, për fat të mirë e kam trenin, e kam para shtëpisë, edhe disave do t'ua transportoj, ndërsa të tjerëve do vinë t'i marrin vetë. Edhe kam menduar t'u bëj zucchini, kungulesha, duke se qyën në Shqip, do t'i stolis me avokado, me patligjana, qikore, kjo është, ka një shije shumë të tharë, për shumë e shëndetshme. Tu janë repëza, pastaj me disa fruta, edhe ka një gjithë veçantë kjo faktikisht, për arsye se në këtë ka jashtëzakonisht shumë shtres nga njëherë, por kur gjërat bëhen me një ritëm, me një ritëm të duhur, dalin kënaqem jo vetëm vetë, por edhe nga ritmi i ditës nuk e ndjen shumë. Megjithatë, them që ka disa gjëra të cilat mua më ndihmojnë shumë. E para, pa muzikë nuk ecën asgjë fare. Pa birra nuk ecën gjë fare. Pa ato nuk bëhet asgjë, deri sa që vin komshit e më thonë ulja pak zërin se e ke ngritur shumë. Kështu ecën dita ime në fundjavë, edhe ngel shumë pak kohë faktikisht në fundjavë për mua, por kur ri ato limitet e caktuara, i mbyll telefonat e të gjitha dhe mbyllet edhe kuzhina. Do duja t'ju përshëndesja të gjithve, edhe t'ju kam si kokra e mollës, para se të ndahem, do të kisha dëshirë një poezi erotike. Ah, mira o mira, që s'më vare kur, unë me kërpudha e ti me gur. Ju përshëndes gjithë, miru pafshim.